Simon, të përshëndes, një fitore e socialistëve në Shkodër, ka fituar kështu kryetari bashkisë, por a korespondon dhe me shumicën e këshillave bashkiak? Pritet që të përditësohen gjitha të dhënat dhe mendoj se rezultati përfundimtar të nxirret. Në asnjë rast deri tani nuk ka rezultuar që mbështetja, pak nga zgjedhjet e kaluara, mbështetja për kryetarin ketë qenë themi kështu në proporcion me mbështetjen me gjithë koalicionin deri tani që kanë qenë forcat e djathta. Ndërkohë të shohim por që nuk është se është një diferencë shumë e madhe të paktën nga përticimet e deri tanishme. Por ajo që është shumë interesante si bora në këto momente është se edhe në këshillat e mëparshëm ku shumicën e kishte e djatha, Partia Demokratike me Alatët, ka qenë, themi kështu, jo një shumicë absolute, si që është në këto momente që janë, Partia Socialiste ka 18 këshiltar dhe Partia Socialdemokrate ka 12 që i bie 30 këshiltar. Shumicën e këshillave Partia Demokratike me gjithë Alatët e saj nga zgjedhjet e kaluara, flasim këtu për zgjedhjet e 2015 dhe sporo zgjedhjet e mëparshme, nuk e ka kaluar numri 27, maksimumi 27-28 nga 51 këshilltar, pra të themi kështu 51 deri në 52%. Ndërkohë që kësaj rrallë, pra me gjithë forcat aleate në zgjedhjet e mëparshme kemi pasur forcat ndryshme aleate të së djathtë, siç kanë qenë Partia Republikane, Partia Demokristiane edhe disa forcat tjera të djathta në Shkodër, të cilët kanë përbër shumicën. Ndërkohë që në këtë rast kemi vetëm dy forca politike, që është Partia Socialiste dhe Partia Socialdemokrate, që përbëjnë shumicën absolute të këshillit. Ndërkohë që në Alat të djathtë, Partia pra bashkë fitojnë, Partia Demokratike, Legaliteti dhe Alianca Demokratike, Liberale Demokratike dhe Fryma e Re Demokratike, nuk arrin të kalojnë më shumë se 21 këshilltar. Simon, të të pyes, sa mandate i nevojitën Benet Becit për të qeverisur Shkodrën? I ka gjitha. I ka, pra, deri në këtë moment që flasim, numërimi dhe sa kuti ka për të numëruar dhe nëse mund themi, ka gjasa që ta përmbysin këtë rezultat, apo tashmë i ka të siguruar mandatet dhe nuk do të ketë shumë rëndësi ajo pjesë e votave që pritet numërohet, po? Në pjesën e votave që kam betur, duke që të ndodhëm dhe janë kutit e fundit që po numërohen në KZZ numër 2 që përfshin njësit administrative, duke që nëse në këto zona, në këto njësit administrative nuk është numëri i lartë i zgjedhjeve krahasuar me kutit e votimit në qytet, pra në bashkinë, pra në pjesën e qytetit të bashkisë së Shkodrës, është jo e pamundur, por nuk arrihet dot edhe në qoftë se gjitha këto kuti të cilat kanë mbetur dalin me zero për Partinë Socialiste dhe Partinë Socialdemokrate, nuk arrihet që të ulet numri dhe të përmbyset rezultati, duke qenë se jemi shumë bashkë fitojnë, Partia Demokratike dhe forcat tjera të djathta janë shumë larg arritjes së objektivit tyre për të përmbusur rezultatin. Ndërkohë që trendi nuk ndryshon, duke parë kuti pas kuti e cila hapet, nuk ndryshon, është po i njëjti trend që vazhdon që me hapin e kuti se parë dhe kam betur po në këto shifra, pra 18 Partia Socialiste, 13 bashkëtojmë, Socialdemokrate 12, Partia Demokratike 5, Levizia Legalitetit 1, Alianca Liberale djathtë 1 dhe Fryma e Re Demokratike 1. Simon Shkreli, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Shkodra.